më pëlqente të aktroja. Do me thënë, pastaj këtë pjesën e të famshmes, normal që dhe këtë e kisha në mendje, se thosha 16 vjeç, do më njohin gjithë sa qefe, kështu. Po që pastaj me kalimin e kohës nuk njihesha më si Esteri, pastaj mbasi vazhdoi seriali, njihesha si Dora, dhe kjo ishte shumë, nuk di çfarë të them. Të bezdiste? Jo, as pak, absolutisht, ishte shumë gjë e bukur. Po sepse ishte roli jot i parë dhe ti u evidentove, a kuptoj, bë në një farë forme si roli më i rëndësishëm. Edhe ti bën një punë shumë të mirë, domethënë. Zakonisht kur ke këta aktorë, të vjen normalisht që të pyesësh që okay, sa ka qenë paga jote e parë në aktrim, po ti dhe punën e parë që ke bërë në aktrim, e ke pas goxha suksesshme, kështu që mendoj që ka qenë një pagë mirë, që ti me diplomaci nuk besoj se do ta thuash, po prap, po tentoj ta. Do shifrën Titanic. Po, ose sa zero ka. Mirë. State. Mirë, mos ta thuaj. Nuk ka qenë shumë, po ishte mjaftueshëm, jo mjaftueshëm, në fakt ishte shumë për një fëmijë 16 vjeç që unë isha më atë pagë, sepse me kalimin e kohës normalisht që u rrit, se vlerësohesh edhe në bazë të sa shikueshmëri ke. Po pra, edhe ti s'kishe fare, a kuptoj, më pa përfillshmja ishe aty.